Betejë për shoqërinë. Mbase ky është një nga shembujt më të mirë të këtij shekulli, shembulli i njerëzve që marrin në kontroll fatin e tyre. Në vitin 1989, populli i Rumanisë u çlirua nga skllavëria e diktatorit të tyre mizor, Nikolae Ceaușescu. Populli rumun kishte qenë skllavi njërit prej regjimeve komuniste më mizore që ka ekzistuar ndonjëherë. Kam miq rumun që mund të tregojnë shenjat e torturave në trupin e tyre, plagë të shkaktuara nga forcat e sigurimit rumun në përpjekje për të mbyllur gojën. Për t'i shpëtuar mjerimit të shkaktuar nga diktatori mizor, miq të tjerë rrezikuan jetën duke u nisur me not nga lumi Danub për në Jugosllavi. Të tjerë përfunduan në burgje ku mësuan thjesht të mbijetonin. Pastaj, pas një paralajmërim, shpërtheu revolucioni. Pasi forcat e shërbimit sekret qelluan mbi burrat, gratë dhe fëmijët e krishterë, 100 mijë njerëz mbushën rrugët e Timișoarës, qytetit të dytë më të madh të Rumanisë. Demonstratat u përapën me shpejtësi në të gjithë kombin dhe ushtria refuzoi të shtinte mbi popullin e vet. Brenda një jave, diktatori u përpoq të arratise nga vendi, por ai dhe gruaja e tij u kapën dhe në fund u ekzekutuan nga një qeveri e përkohshme. Gazetarët dhe analistët e lajmeve i treguan botës që kjo ishte një nga shfaqjet më të mrekullueshme të forcës së një populli në historinë moderne. Por a ishte kështu? Drejtuesit e qeverisë sapo formuar deklaruan se kishin qenë duke planifikuar revolucionin në mënyrë të fshehtë prej shumë kohësh. A ishte në veprim fuqia e popullit, grushti i shtetit, apo ishte një forcë tjetër që i solli lirin kombit rumun? Rumania dhe fuqia e Perëndisë. Kam udhëtuar në Rumani për afro 15 vite. Kam takuar besimtar në mënyrë të fshehtë në pyjet malore dhe kam predikuar publikisht në kisha përpara revolucionit. Më arrestuan dhe më dënbuan nga vendi një vit e gjysëm përpara se Rumania të fitonte lirinë. U ktheva në atë vend thuajse në kohën kur do të niste revolucioni. Që atëherë kam folur para turmave në stadiume të mbushura në të gjithë vendin. Si një dëshmitar okular i këtyre ngjarjeve historike, jam i bindur që nuk ishte as fuqia e popullit dhe as ajo e drejtuesve që e çliroi popullin rumun nga skllavëria. Ishte fuqia e Perëndisë. Nuk e them këtë sa për të kaluar radhën, dhe as po tregojmë një anshëm. Ngjarjet e vërteta historike në Rumani flasin për një ndërhyrje ynore. Revolucioni rumun ishte një kohë kur rrethet e frikës dhe të ateizmit u zhdukën nga vendi në një moment hynor dhe guximi u rrit në zemrat që besonin. Me besim, populli marshoi në sheshet kryesore të kombit dhe i këputën vargojnë që i mbajtin të burgosur për 4 dekada e gjysëm. 15 vite përpara revolucionit, një pastor i perëndishëm, Liviu Olah, filloi të mësonte popullin e vet në Oradea për fuqinë e një perëndie që i përgjigjet lutjeve të popullit të tij. Ai mësoi ata që të luten në një ditë që mund të dalin e të predikojnë hapur ungjillin në stadiumet e mëdha të vendit. Ai u tha të luteshin që ungjilli të shpallej përmes shtypit të shkruar dhe televizionit. Populli i kushtoi vëmendje thirrjes së tij dhe u lut edhe pse një gjë e tillë dukej e pamundur. Ditët u bën më të errta, por ata vazhdonin të ndërhynin përpara Perëndisë në lutje. Pas pak kohe, pastor Olah u dëbua nga vendi, por sërish populli ngulmonte në lutje. Ata u lutën për 2 dekada. Ata refuzuan të dorëzoheshin. Ata luftuan. Pozicioni i tyre i luftës ishte të gjunjëzuar. Ata nuk kishin pushtet politik dhe u trajtuan si fundërrina, por këta njerëz të papërfillur, këta njerëz që ishin askushi, njihnin dikë. Ky dikush kishte të gjithë autoritetin në qiell dhe në tokë. Për 2 dekada, ata ju përgjëruan që ai të mbyllte gojën e blasfemuesve dhe të shfaqte lavdinë e tij në kombin e tyre. Më në fund, ajo ditë erdhi. Laszlo Tokes, një pastor hungarez, u arrestua për pikpamjet e tij të bëra publike në qytetin Timișoara gjatë dhjetorit të vitit 1989. Antarët e kishës së tij filluan të mblidheshin përpara apartamentit të tij
për ta mbrojtur nga forcat e frikshme të sigurimit. Atyre, ju bashkuan edhe të krishter nga kishat e tjera. Të gjithë mbanin frymën ankth. Diçka e madhe do të ndodhte. Dhe ashtu ndodhi. Forcat e policisë së fshehtë, Securitates, hapën zjarr pa kriter mbi turmën e njerëzve, duke qelluar burra, gra dhe fëmijë të pafajshëm. Dukej, sikur zemërimi dhe lavdia e Perëndis zbritën një kohë si ishtë nga qelli. Zemërimi Perëndis mbi regjimin e egër të Çausheskut dhe lavdia e Perëndis mbi popullin e tij. Ngjarjet që pasuan sugjerojnë që Perëndia ka një rol shumë aktiv në rrjedhën e ngjarjeve të historisë njerëzore. Dhjetra mijë njerëz u mblodhën në sheshet kryesore të qytetit për të protestuar ndaj mizorisë. Peter Dugalescu, pastor i kishës baptiste, qëndroi mes njerëzve dhe filloi të shpallë ungjillin. Ndërsa pastor Dugalescu shpallte ungjillin, një thirrje triumfoi në mes të turmës. Ekzista Dumnezeu. Pas pak, pjesa më e madhe e turmës nisin të thërrisnin dhe thirrja e tyre u shtonte mes për mes sheshit. Ekzista Dumnezeu, ekzista Dumnezeu. Zoti ekziston, Zoti ekziston. Për 45 vjet me radhë, atyre u ishte mësuar që nuk kishte Perëndi. Kurdoj që dikush kishte shpallur publikisht besimin e vet, ishte dënuar për këtë. Që nga bankat e shkollës deri tek studimet pas universitare, u ishte bërë një shplarje truri me ateizmin shkencor. Por tani, besimi shpërtheu në zemrat e tyre dhe ata i dhanë lavdi Perëndis. 100.000 njerëz u përgjunjën për krah pastor Dugalescut dhe përsëritën lutjen. Ati ynë. Tema e këngës së njerëzve u bë një këngë për ardhjën e dytë të Krishtit. Shpërthimi i besimit u përhap si një zjarr pa kontroll. Dhe skena të ngjashme ndodhen në qytete të tjera rreth kombit. Në Bukuresht, njerëzit nuk kishin armë. Me besim në zemrat e tyre, ata sulmuan stacionin televiziv dhe e morën atë. Fjalët e tyre të parë në stacionin televiziv e befasuan kombin. Dumnezeu este cu noi. Perëndia është me ne. Kur shkova në vend, ndërsa revolucioni po përfundonte, predikova në rrugë dhe njerëzit filluan të thërrisnin. Zoti ekziston, Zoti ekziston. Kur, gjatë gjithë jetësime, nuk kam dëgjuar një kumtim, një deklarat më ngazëlluese se ajo. Një i krishter nga Aradi, një qytet aty pranë, më tregoi që njerëzit ishin mbledhur edhe në sheshin e qytetit të tij. Ai tha, trupat ushtarak të sigurimit ishin në ndërtesat përreth. Ata i kishin rrethuar ata dhjetra mijë njerëz të mbledhur aty në atë mbrëmje. Armët e tyre ishin drejtuar nga ne dhe ne filluam të thërrisnim. Perëndia është me ne. Perëndia është me ne. Ata nuk ja dolën të rezistonin përballë një besimi të tillë. Pas pak, i hodhën armët poshtë dhe vrapuan. Kjo ngjarje nuk supozojnë se e gjithë Rumania u kthye te Krishti brenda një jave. Shumë njerëz po i shtohen kishës në këtë kohë, por shumë të tjerë vazhdojnë në kërkimin e tyre për të vërtetën. Dhe kjo është detyra e kishës sot. Ti ndihmoj ta gjejnë të vërtetën. Por ato manifestime të besimit tregojnë që liria e rumunëve nga robëria u ngjiz në lutje, doli në ditë nga arrestimi i pastorit të krishter dhe u rrit e u përhap nga besimi që gufoi në zemrat e njerëzve. Besimtarët pa njohur zhvilluan një betejë nga dhomzat e fshehta të lutjes dhe triumfuan. Ata përdorën armë që ishin të mrekullueshme, por të panjohura për drejtuesit politik dhe ushtarak të vendit të tyre. Kam frikë se ato janë të panjohura edhe për shumë drejtues të krishterë të Perëndimit. Ka shumë biseda për luftën frymërore brenda komunitetit të krishterë, por ka pak fitore. Teknika dhe teknologjia kanë zvendësuar armët e fuqishme të lutjes dhe të virtytit të pastërtisë. Rezultati është përshtjellimi, errësira, apatia, disfata dhe plot propagandë e reklam fetare. Më thyet zemra kur kthehem nga ndonjë vend ku fryma e shenjtë po lëviz fuqishëm. Kthehem në Amerikë dhe ajo që dëgjoj është që komuniteti i krishterë është tronditur nga një tjetër skandal, që një vlla apo një motër e krishterë ka nisur procedurat për divorc, që një besimtar nuk ka qenë as pak i sinqert në shërbesën e tij. Për rulësia, pastërtia dhe integriteti si shenjë dalluese udhëheqësisë së krishterë,
tashmë janë zvendësuar nga financat, pjesëmarrja në kish dhe teknologjia. Në përpjekje për të përshtatur, kisha ka rënë në kompromis me botën që po përgatitet të korrë fitoren. Te libri Bretkosa në Tigan e George Barna, presidenti një kompanie kërkimore marketingu, ka bërë një punë të shkëlqyer në përcaktimin e prirjeve me të cilat do të përballet kisha në shekullin e 21. Ai ka disa gjëra shumë të mira dhe praktike për t'u thënë drejtuesve të kishës. Sidoqoftë, më pushton një shqetësim i madh ndërsa i shoh drejtuesit e krishterë të hidhen në karrocën e grupit të aktualitetit relevanci. Së pari, kisha nuk ka nevojë ta bëjë ungjillin aktual. Ungjilli është aktual. Ka qenë dhe do të jetë i tillë. Çështja që shtrohet nuk ka të bëjë me aktualitetin, por me të kuptuarit e ungjillit, të cilin do ta trajtojmë më me hollësi më vonë. Dhe kur ungjilli të kuptohet me të vërtetë, ai do të shkaktojë ndarje. Shumë njerëz do t'i urrejnë ata që e shpallin, ndërsa të tjerë do të përulen përpara kryqit dhe nderojnë shpëtimtarin e ringjallur. Në një pjesë të librit të tij, Barna flet për sfidat dhe mundësitë e kishës. Ai deklaron: ndërkohë që një pjesë e madhe e shërbesave televizive kanë qenë novatore sa i përket teknologjisë, për vite të tëra Pat dhe Oral Robertson kanë përdorur fjalën e fundit të teknologjisë, atëherë kisha lokale ka qenë rrallëherë në krye televizjes. Më pas shtoi se për të qenë efikase, kisha duhet jetë edhe e mprehtë në aftësitë teknologjike. Barna vion: disa sociolog kanë argumentuar se krishterimi mori ta të pjetën me skandalet e shërbesave televizive në fund të viteve 80, një ta të pjetë që ende nuk kanë ndaluar. Sidoqoftë, të dhënat nuk e mbështesin këtë teori. Provat tregojnë që ngjarjet që ndodhen me Jim Baker dhe Jimmy Swaggart konfirmuan disa ndjenja negative që shumë njerëz kishin pasur kohë më parë për kishën e krishterë, por ka munguar një vendosmëri e fort për ta gjykuar besimin në përgjithësi apo kishën lokale në veçanti në bazë të atyre rrethanave. Teknologjia dhe aktualiteti. Këtu qëndron shqetësimi im. Kisha është nxitur të jetë mprehtë në aftësitë teknologjike. Pastaj, nga studimi i tregut, është arritur në konkluzionin që kisha nuk është dëmtuar nga skandalet e disa prej atyre që kanë qenë pararoj të këtij komunikimi përmes teknologjisë. Edhe pse atmosfera frymërore e krijuar nga skandale të tilla është e panjohur dhe asnjë hulumtim nuk mund të ofrojë statistika për këtë, nuk ka gjasa të ketë pasur në indikim pozitiv. Nuk ka dyshim që ungjillizimi dhe rritja e kishës ndodh në një atmosferë frymërore pozitive. Si nga shembujt biblik, ashtu edhe ata të historisë, frytet më të mëdha kanë ardhur gjatë kohërave të rizgjimit frymëror. Rizgjimi është një kohë ku atmosfera frymërore e kishës lokale, e komunitetit ose kombit, është e mbushur me praninë e Perëndisë. Instrumentet e përdorura për rizgjim kanë qenë gjithnjë burra dhe gra, të cilët i kanë dorëzuar jetët e tyre përpara Perëndisë. Ata nuk ishin njerëz të përsosur, por pas një dyshim, ishin të përkushtuar ndaj një jete me pastërti morale. Për shembull, takimet në Norilsk, në Siberi, ishin disa nga takimet më të jashtëzakonshme që kam drejtuar ndonjëherë. Mira njerëz erdhën tek stadiumi atë mbrëmje të parë që predikova. Interesi i tyre ishte i vërtetë. Nuk dëgjoi asnjë piptim. Përpara takimit ishin vetëm 40 të krishterë. Pas prezantimit të mesazhit të Ungjillit, i sfidova ata që po dëgjonin të pendoheshin për mëkatet e tyre dhe të vendosnin besimin e tyre në Krishtin. Përgjigja ishte e mahnitshme. 95% e pjesëmarrësve dolën përpara duke thënë që kishin zgjedhur ta ndiqnin Krishtin. Kisha parë përgjigje të mrekullueshme ndaj mesazhit të Krishtit në ish bashkimin sovjetik, por në më shumë se dy dekada të ungjillizimit ndërkombëtar, nuk kisha parë asgjë që të mund të krahasohej me këtë. Në përfundim të shërbesës në Norilsk, u intervistova nga një gazetare lokale që më drejtoi disa pyetje shumë interesante. Ajo tha: shumë njerëz këtu besojnë që qyteti ynë është i mallkuar për shkak të punës sklavëruese që ndërtoi qytetin.
A pajtojni me këtë arsye tim? Në fakt, unë besoj krejt të kundërtën, u përgjigja. Reagimi ndaj mesazhit të Krishtit kishte qenë i pabesueshëm. Shumë nga ata që kishin vdekur në kampet e punës së detyruar, ishin të krishterë. Unë besoj që shumë nga ata burrat perëndishëm ishin lutur për këtë ditë, dhe ati qellor e çmon gjakun e martirëve. Me shumë mundësi, bekimet që kemi përjetuar janë përgjigja e lutjeve të atyre që kanë vuajtur për Krishtin. Ata besimtar të përndjekur nuk e patën teknologjinë si pjesë të armatimit të tyre frymëror. E me gjitha të, ishin të veshur me një armatim të cilit nuk mund t'i bënte ball asnjë qeveri a diktator. Ata lan pas një trashëgimi frymërore në të cilën Perëndia mund të ndërhynte në çështjet e komunikimit të tyre. Ata nuk ishin të përkryer, por morën një vendim në zemrat e tyre. Ata deklaruan, unë do të ndjek Krishtin pavarësisht çmimit. Nuk ka asgjë të gabuar kur një kish i përdor me mprehtësi aftësi teknologjike, por kjo gjë nuk garanton asnjë mënyrë suksesin e kishës. Përkundrazi, kisha që përdor aftësi teknologjike, por nuk ka një përkushtim të thellë për shenjtërinë, për ulësinë, integritetin dhe lutjen, mund të shkaktoj dëme të mëdha në mbretërinë e Perëndisë, si në komunitetin lokal, ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Barna thotë se skandalet e fundit vetëm sa kanë konfirmuar disa ndjenja negative që shumë njerëz kanë pasur më përpara për kishën e krishterë. Sidoqoftë, janë pikërisht ata njerëz që duhet të fitohen për Krishtin. Kjo nuk është koha e status quo-s. Ne duhet të shkojmë në zonat më të errëta të shoqërisë sonë me mesazhin e Krishtit. Zemrat më të ngurta mund të preken dhe të shkrihen nga fuqia e frymës së Perëndisë. Apostulli Paul kishte një qëndrim negativ të konfirmuar ndaj kishës lokale, përpara kthimit të tij në besim. Sidoqoftë, nëse Paul do të jetonte në shekullin 21, nuk besoj se do t'i përgjigjej mesazhit të shërbyesve mediatik të Ungjillit, të cilët nuk janë të përkushtuar ndaj integritetit dhe pastërtisë morale. Unë besoj se ai do t'i përgjigjej sërish, po asaj mënyre të dëshmuari që e solli te Krishti në shekullin e parë. Mbase faktori më vendimtar që e ndikoi atë të vinte te Krishti, përpara përvojës së tij në rrugën e Damaskut, ishte martirizimi i Stefanit. Ai pa lavdinë e Perëndisë në sytë e Stefanit. Unë besoj që ajo gjë nuk ju shqit nga mendja deri në atë moment dramatik në rrugën për në Damask. Teknikat nuk do ta kishin fituar kurrë Paulin. Ajo që e tronditi Paulin deri në palc ishte përkushtimi i burrave dhe grave, të cilët nuk jetonin për gjë tjetër përveç se për lavdinë e Perëndisë. Errësira e shumë viteve në zemrën e tij u teshpua nga drita e ushtarëve të krishterë, ndjekësve të Krishtit, që e dinin se armët e fuqishme të Perëndisë për betejë nuk ishin fizike, por shpirtërore, dhe të fuqishme në Perëndin për të shkatarruar fortesat. 2 Korintasve kapitulli 10 vargu 4. Nuk duhet të harrojmë që betejëja me të cilën kisha po përballet ndodh në dimensionin frymëror dhe do të fitohet vetëm në mënyrën e Perëndisë, ashtu siç përshkruhet në fjalën e tij. Një pjesë e madhe e thelbit të Ungjillit ka humbur, ndërsa është zvendësuar me prezantimin komercial të një Jezusi të butë, prezantimi i ungjilltarëve të pasur, të cilët derdhin lot krokodili. Ka mundtuar në shumë zona të paungjillizuara të botës për të shpallur dritën njerëzve, zemra e të cilëve ishte uzurpuar nga errësira. Pengesa më e madhe e tyre për të kuptuar Ungjillin kishte qenë pikërisht stili i jetesës së disa prej kolegëve të mi ungjilltar, që e shikonin veten si superior dhe superyje, në vend që ta shikonin atë si shërbëtor të Perëndisë. Ungjilli bëhet i kuptueshëm ndërsa bëhet realitet në jetën e popullit të Perëndisë. Veçantia e Jezusit gjendet në faktin historik që ai është Perëndia i gjithë pushtetshëm, i cili u bë njeri. Ai është mbreti që u bë shërbëtor. Ai nuk është një rast i suksesshëm fetar. Ai është tërësisht e kundërta. Nëse duam që kjo botë e errët të kuptojë natyrën e Krishtit, atëherë ne duhet ta prezantojmë atë si shërbëtor dhe jo si njerëz me famë. Ndërsa po predikoja në Durban, Afrikën e Jugut,
pata disa diskutime të hapura me Ahmet Dedatin, një udhëheqës musliman dhe drejtues i qendrës së përhapjes së Islamit, e cila është feja që po rritet më shpejt në botë. Dedat shpalli që Islami kishte triumfuar mbi krishterimin. Kush ishte prova e tij? Ai e kishte përballur Jimmy Swaggertin më një herë, përpara se veprimi i këtij të fundit, afrimi i tij me një prostitutë të dilte në pah. Ai e pa skandalin e Swaggertit si gjykimin e Allahut ndaj të krishterëve të Perëndimit. Pas diskutimeve me Dedat dhe një grup ndjekësish besnik të tij, u binda që errësira e Islamit nuk do të zhduket thjesht nga influenca e fuqishme teknologjisë. Vetë teknologjia, të cilën shumë të krishterë kanë vlerësuar si një mjet për të arritur të paarriturit, është bërë burimi i përqeshjes dhe ngurtësimit të zemrave të njerëzit dhe prej grupeve më në nevojë në botë. Është jeta e dorëzuar tërësisht ndaj frymës së shenjtë, ajo e cila do të thyej fortesat e Islamit ose të çdo feje tjetër të rrem. Perëndia nuk ka ndryshuar. Mesazhi bëhet i kuptueshëm jo me teknik, por me jetë të ndryshuara. Televizioni dhe teknologjia nuk janë as negativa dhe as pozitive. Ato janë thjesht vegla që mund të përdoren për mirë apo për keq, në mënyrën e dur ose në mënyrën e gabuar. Por kur nuk duhet harrojmë që Perëndia nuk premtoi asnjëherë që do t'i bekoj pajisje teknologjike. Ai mund të kishte krijuar robot, por nuk e bëri. Ai na krijoi ne, ty dhe mua, shpirtra të gjallë. Ai premtoi se do t'i përdorte njerëzit, njerëz të zakonshëm. Jeta e njerëzve të cilët ja kanë dorëzuar atë plotësisht Perëndis, bëhet një armë fuqishme e arsenalit të tij. Po, errësira mund të zhduket nga njerëzit, jetët e të cilëve reflektojnë dritën e Jezus Krishtit. Por disa nga kolegët e mi mund të protestojnë duke thënë: "Nuk prish punë. Kemi nevojë për jetë të shenjtë. Por nëse do ta fitojmë botën, duhet ta bëjmë me metodat e shekullit të 21 dhe jo me metodat e shekullit të 19." Në pamje të parë, nuk ka asgjë të keqe në këtë lloj arsyetimi. Për shembull, John Wesley udhëtoi me kal mijëra kilometra për t'i ndezur zjarret e rezimit në Angli. Perëndia e përdori në një mënyrë të mrekullueshme për të sjellë mira njerëz në mbretërinë e tij, si dhe për të sjellë një ndryshim në mjedisin moral të brezit të tij. Nëse Wesley do të ishte gjallë sot, nuk kam kurrfar dyshimi që do t'i binte përqark globit me avion për të çuar ungjillin tek ato grupe njerëzish që nuk kanë dëgjuar për ungjillin. Me shumë gjasa, vëlla i tij Charles do të përdorte kompjuterin për të shkruar himnet e mrekullueshme dhe plot frymëzim nga Perëndia. Sidoqoftë, ekziston një tundim tinzar që do të na bëjë të varur nga një metode të caktuar të Perëndisë, në vend që të bëhemi të varur tek Perëndia që na e ka dhënë këtë metodë. Për shembull, një fokus i tepruar tek teknologjia do ta kishte bërë John Wesley të mbante rreth botës seminare me temën Si të jemi mendje prekt në raport me teknologjinë. Megjithatë, Wesley nuk do të kishte dhënë kurrë leksione me temën Udhtimi me kal dhe ungjillizimi. Zemra e tij ishte tjetër kund. Përshkrimi i J.C. Ryle për Wesley na tregon atë që do të thoshte dhe atë që do të bënte ai në këto ditë të errta. Ai thot: "Ai ishte një luftëtar i guximshëm për Krishtin, një luftëtar i patrembur kundër mëkatit, botës dhe djallit, dhe një përkras i palëkundur i Zotit Jezus Krisht në një kohë shumë të errët. Ai e nderonte Biblën, ai vajtonte mbi mëkatin, ai e çmonte pa mas gjakun e Krishtit, ai e vinte shenjtërinë në piedestal, ai mësonte nevojën e plotë të njerëzit për pendesën, besimin dhe kthimin në besim. Padyshim, këto gjëra nuk mund të harrohen." Mënyrat që përdor Perëndia për t'i arritur të humburit ndryshojnë nga kultura në kulturë dhe nga brezi në brez, por fjala e Perëndis nuk ndryshon kurrë. Vetëm e vërteta e tij mund ta zbrapse errësirën. Përkushtimi ndaj Perëndis është një përkushtim për t'i ndërtuar jetën tonë mbi autoritetin e fjalës së tij. Teknologjia është thjesht instrumenti i përdorur. Sidoqoftë, duhet të kujtojmë që televizioni mund të na mashtrojë dhe të na udhëheqë drejtës së gabuarës. Parimet e ndjekura janë të ndërtuara mbi imazhin, në vend që të jenë mbi besimin.
Të krishterët ecin nëpërmjet besimit dhe jo nëpërmjet vizionit, na thuhet tek 2 Korintasve kapitulli 5 vargu 7. Dhe besimi vjen nga dëgjimi, dhe dëgjimi vjen nga fjala e Perëndisë. Romakët kapitulli 10 vargu 17. Parimi i besimit është rrënjosur në të vërtetën. Përmbajtja ka rëndësi të jashtëzakonshme. Parimi i dukjes nuk është i rrënjosur tek e vërteta. Ai ndalet vetëm tek paraqitja. Shpesh, paraqitja ka përparësi mbi përmbajtjen. Ndërsa kanalet televizive, madje edhe ato të krishtera, shpesh i japin prioritet imazhit dhe paraqitjes përpara përmbajtjes. Të krishterët mund të udhëhiqen drejt një ecje me vizion dhe jo me besim. Duhet jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm për vendin që japim televizionit në jetën tonë. Këtë gjë e kuptova për herë të parë kur vizitova studiot e kompanisë Universal në Hollywood. U mahnita kur pash atë që mund të bënte një kamera me realitetin. Modelet vogla anijesh kozmike dukeshin si automjete gigante, afro 600 metra. Pa kaluar shumë kohë, iluzioni u kthye në realitet, ndërsa ky i fundit i hapi rrugën iluzionit. Kuptova për çfarë kishte fjalën Pali kur i shkroi kishës në Thesaloniki. E prandaj Perëndia do t'u dërgoj atyre një gënjim që do t'i bëj të gabojnë, që t'i besojnë gënjeshtrës. 2 Thesalonikasve kapitulli 2 vargu 11. I gjithë brezi i sotëm është rritur duke formësuar vlerat e veta morale dhe sistemin e besimit bazuar mbi imazhin në vend të besimit. Fatkeqësisht, kjo nuk vlen vetëm në rastin e stacioneve televizive laike, por edhe për ato të krishtera. Një tragedi e madhe ka ndodhur që kur u fitua liria në Evropën lindore. Shumë të krishterë perëndimor kanë marrë kamerat e tyre dhe janë kthyer në vendlindje, duke lënë të kuptohet se janë të prekur nga një barre rënd për njerëzit, për të cilët nuk kanë derdhur kur një lot të vetëm. Ata zbuluan pushtetin e fuqishëm që ka televizioni, por vetë u bën viktimat e ndikimit të ti mashtrues. Një ditë nga një ungjëlltar televiziv i njohur ndërkombëtarisht, më kërkoi pamje filmike të fushatës së parë ungjëllizuese në Ish-Bashkimin Sovjetik. Ky prezantues dhe ungjëlltar televiziv ishte në mes të vështirësive financiare. Shërbesa e tij vendosi të shkonte në Bashkimin Sovjetik dhe kishte nevojë të ngrinte fonde. Ata dëgjuan për shërbesën tonë dhe çfarë kishim arritur. Ata donin të përdornin pamjet tona filmike për të promovuar fushatat e tyre ungjillizuese në vendet e Ish-Bashkimit Sovjetik. Ky lloj përdorimi mashtrues i televizionit të krishter më ka bindur që një pjesë e madhe e komunitetit të krishter ka gabuar për sa i takon ndikimit të fuqishëm të televizionit. Televizioni nuk josh vetëm syt, por edhe prirjen për vetë kënaqësi. Hollywoodi ngrihet mbi superhyje. Krishterimi ngrihet mbi shërbëtor. Dy parimet janë në kundërshtim me njëra tjetrën. Një njeri nuk mund të mbajë statusin e yllit dhe në të njëjtën kohë të jetojë në llogore si një shërbëtor modest. Është e vërtetë që njeriu mund të jetë egoist edhe pa qenë protagonist i ndonjë programi televiziv, ashtu siç është e vërtetë që një njeri mund të ketë një shërbesë televizive dhe të jetë shërbëtor i përulur i Perëndisë. Sidoqoftë, të krishterët duhet jenë tepër të kujdesshëm që të mos bie në dredhit edhe kurthet e rrezikshme të shërbesës televizive. Televizioni i shërben argëtimit, ndërsa rizgjimi është një shprehje e hirit të Perëndisë. Ai hir mund të bëjë vend në një zemër të përulur. Ajo që ka më tepër rëndësi është që kisha të mendoj seriozisht se si të ketë një ndikim sa më të madh për Krishtin në këtë brezë. Në asnjë moment nuk duhet të bëhemi të varur nga teknologjia dhe teknika. Disa pajisje mund të përdoren mirë në kulturën moderne, por le të mos bijem në kurth e të mashtrohemi për sa i takon burimit të vërtet të fuqisë. Edhe sot, Perëndia vepron përmes burrave dhe grave të përulur, të shenjtë, përmes njerëzve që gjunjëzohen në lutje. Ne duhet të rikthehemi tek parimet e regjistruara në fjalën e Perëndisë. Ato janë provuar në kohë si të denja për t'u besuar. Sigurisht që jam dakord që për të çuar mesazhin e Krishtit tek ata që nuk kanë dëgjuar kurrë për të, mund të përdorim filmat në dispozicion,
ashtu si dhe teknologjinë elektronike. Për shembull, Instituti Jeta e Re ka bërë një punë të shkëlqyer duke e bërë të njohur filmin Jezusi, një film i bazuar në jetën e Krishtit, ashtu siç është regjistruar në Ungjillin e Lukës. Ky film është përkthyer në më shumë se 170 gjuhë dhe u është prezantuar më shumë se 500 milion njerëzve. Është në videokaset që mund të shihet në shtëpi nga familjet dhe fqinjet e tyre. Ajo që mund të them është thjesht lavdi Perëndis për një arritje të tillë. Sidoqoftë, duhet të kujtojmë që askush nuk mund të vijë te Krishti nëse fryma e shenjtë nuk ka punuar në zemrën njerëzore. Zakonisht, fryma e shenjtë flet përmes tri mënyrave. Së pari përmes mesazhit të Ungjillit, Pali tha, sepse Krishti nuk më dërgoi të pagëzoj, por të shpall Ungjillin, jo me urtësi fjale, që kryqi i Krishtit të mos dali kot, sepse fjala e kryqit, që është marrëzi për ata që humbin, po për ne që shpëtohemi, është fuqia e Perëndis. Dhe fjala ime dhe predikimi im nuk u bën me fjalë mbushamendse nga urtësia njerëzore, por në dëftim të frymës dhe të fuqisë. 1 Korintasve kapitulli 1 vargjet 17 dhe 18 dhe kapitulli 2 vargu 4. Paraqitja e Ungjillit përmes gjuhës së folur, përmes paraqitjes vizuale ose përmes fjalës së shkruar ka në vetvete diçka të jashtëzakonshme. Përmes mesazhit të Krishtit, fryma e shenjtë mund të depërtojë edhe në zemrën më të errët. Perëndia flet edhe përmes krijimit. Pali thotë, sepse cilësitë e tij të padukshme, fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij, duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij që nga krijimi i botës, shihen qartë me qëllim që ata të jenë të pafajsueshëm. Romakët kapitulli 1 vargu 20. I gjithë krijimi deklaron lavdinë e Perëndis. Më kujtohet fjala e një studenti universitar në Leningrad, të cilit i kisha dëshmuar për Krishtin në fillim të viteve 70. Kur nuk kam besuar te Perëndia, por para dy javësh, po shikoja drejt qiellit dhe fillova të pyes veten nëse Perëndia ekzistonte. Gjithçka në univers është e organizuar në mënyrë të përkryer dhe mendova se një gjë e tillë nuk mund të ketë ndodhur rastësisht. Ndaj u luta dhe thash: Perëndi, nëse ekziston, a mund të më shfaqesh? Ai u përgjigj lutjes sime duke të sjellë ty për të më treguar për Krishtin. Isha i prekur nga ajo që dëgjova. Nëpërmjet krijimit, fryma e shenjtë i shfaqi lavdinë e Perëndis një ateisti të ri. Më pas, dërgoi dikë për t'i treguar mesazhin e Krishtit. Kur krijimi flet dhe njëkohësisht mesazhi i Krishtit prezantohet qartë, ka shumë mundësi të shohim jetë ndryshuara. Një jetë e shenjtë. Por kur këtij ekuacioni i shtohet një element i tretë, atëherë fuqia e Perëndis shumë fishohet akoma më shumë. Ky element është jeta e shenjtë. Në të vërtetë, sytë e Zotit përshkrojnë tërë dheun për të treguar forcën e tij ndaj atyre që kanë zemër të ndershme ndaj tij. 2 Kronikave kapitulli 16 vargu 9. Jam i bindur që liria e Rumanisë për të dëgjuar Ungjillin erdhi përmes burrave dhe grave të përulur, të shenjtë, njerëz të lutjes. Ata u lutën dhe Perëndia lëvizi të gjithë kombin. Të rinjt moldav, që udhëtuan me ne drejt veriut të largët të Siberis, na treguan për etrit e tyre. Shumë prej tyre kishin përfunduar në kampet e përqendrimit të Siberis nga regjimet diktatoriale komuniste. Tashmë, këta të rinjt qëndronin të mahnitur po në atë vend ku gjyshrit e tyre kishin dhënë jetër për kauzën e Krishtit. Ata besonin se gjaku jetërve të tyre të martirizuar ndërmjetësonte para qellit për ditën kur populli siberian të dëgjonte mesazhin e Krishtit. Kombet do të ndryshohen dhe historia do të rishkruhet kur fryma e shenjtë të ketë liri hyrjeje përmes këtyre tre elementëve: përmes krijimit, fjalës së Krishtit dhe jetëve të dorëzuara para Perëndis. Arma më e fuqishme për të ndikuar shoqërinë për Krishtin është jeta e transformuar. Patjetër, thirrja për të ndryshuar mund të mos jetë në mod. Në një kohë kur kishës po i mësohet të mbajë në krah, të llastojë e të bëjë të lumtur brezin e pas luftës së dytë botërore, brezi që njohu një hov ekonomik, thirrja për të ndryshuar mund të mos jetë shumë popullore. Edhe unë bëj pjesë në këtë brez, brezin e pas luftës së dytë botërore, dhe sinqerisht mund të them që brezi im
nuk ka nevojë të mbahet me pekule. Këtë mund ta duam, por nuk është ajo që na nevojitet. Ne kemi nevojë të përjetojmë vdekjen e natyrës sonë të vjetër. Mesazhi i Krishtit për brezin ton mund të mos jetë i mezipritur nga njerëzit, por është një mesazh absolutisht i nevojshëm. Ai tha: "Kush e do jetën e vet, do ta humbas, dhe kush e urren jetën e vet në këtë botë, do ta ruaj për jetën e përjetshme." Gjoni kapitulli 12, vargu 25. Me vedije të plot, brezi i bashkëmoshatarëve të mi vendosi të braktis vlerat tona tradicionale dhe moralin biblik. Tani, po i ndjejmë pasojat e mëkatit tonë në shoqërinë tonë. Përpara se të ketë shërim të kësaj breznie që vuan, duhet të pendohemi nga të jetuarit tonë në mënyrë egoiste. Duhet të kthehemi tek parimet biblike tradicionale, parimet e vjetra, mbi të cilat mund të ndërtojmë jetën. Atëherë, drita jonë do të shkëlqejë në mes të errësirës të këtij brezi mosbesues.